Jemi në hyrje të fshatit Bansk, të në Mitrovicën e Veriut aty edhe ku ndodhet manastiri ku ishin strehuar rreth 30 terrorist ose më shumë se 30 terrorist të cilat në prit në orët e hershme të mëngjesit të sëdjeles, së dielës sulmuan policinë e Kosovës duke vrarë njërin prej policëve në detyrë dhe duke plagosur tjetrin. Pak më vonë policia e Kosovës ndërhyri menjëherë dhe eliminoi 3 nga terroristët të cilët ishin fshehur në manastir dhe ishin sigurisht edhe për rreth manastirit dhe arestoj disa të tjerë, ndërka që informacioni më i ri është se është gjetur trupi pa jet edhe i njërit prej terroristëve diku pak më lark nga vendi në gjares ku është zhvilluar incidenti dhe sulmi terrorist. Këtë njëftoj Prokuria Speciale e Kosovës. Në këtë vend, ku jemi tani, hyri a fshatit është barikaduar, mund themi, nga forcat e policisë së Kosovës dhe të këforit, të cilët nuk lënë, do thotë, hyrien dhe daljen nga fshati dhe po ashtu vërehet një levizje shpesht e veturave të zyrtare të eulex në këtë pjesë të vendit.